Ky është rrugtimi im artistik, i përmbledhur në fragmente muzikore, në formën e një feste të rebeluar, ka shi këti vitit të shmëndur letargjik, jo vetëm për artin bërkomtar. Thank you.
Unë gendin e kujtoj në fillimet e mija në Top Channel, në Pyramids, ku studiot ishin të vogla, njerëzit që punonin aty ishin shumë pak, edhe teknikisht merrnim dhe jepnim me njëri-tjetrin, e kujtoj si një njeri të heshtur, që nuk të begeniste fort. Unë kisha një njohje time të mëparshme me Kamila Islamin, për shkak se kishim qenë tek ethet, për qëllim të njëjtë, por siç bitisëm rrugët u ndan. Edhe Genti, jo, nuk ta varte shumë. Sinergjia që ne krijuam pastaj ishte më mbrapa, po ishte një djalë i qetë, jo tipikisht siç është stereotipi prej nga vjen Genti. Një nga këto njerëzit e urtë, do thoja unë. Kjo prerja alla Bojken Lako. Genti ka dhe një natyrë që është shumë i qetë. Edhe kur jep komplimenta, që më ka ndodhur, unë jam me pakursyer komplimentat me për këngëtar që i dua, që pa çka se nuk kam shoqëri ose miqësi, shumë me Gentin s'kam pirë ndonjëherë në një kafe, por nuk e kursej atë që ndjej. Dhe kur e kam parë në rrugë, ja kam thënë, po ku je o zëri më i bukur, ku je? E ka ul kokën. Edhe si e më ka thënë mirë, Po falë, po për i dhëtë muaj, për shumë po të më thua, shumë të falemderit. Genti është i qetë, është i urtë, është... Ndoshta po të kishtë e ndonjë më shumë e mua, do ishte edhe më... Po a i shpërthe në skenë, Zëri ti nuk ka nevoj që të flasë edhe ka i shumë sa flasë unë, kupton? Genti, si që gjithë e dim, në skenë është mjaftë serios, edhe mjaftë... po them imponus që ta dëgjosh me vëmendje dhe të krijosh një respekt, kjo është gjëja që dihet. Ato që s'din të tjerët, ata që po na dëgjojnë ndoshta, është që Genti në ambientet shoqërore ku ne mblidhemi është paksa ndryshe, është më i lezetshëm sepse ka dhe humor, ka batuta pafund. Unë jam vetë batuta gjikë, kështu që hedhi me presim me njëri tjetrin gjithkohës. Ka një loj sqime profesionale që nuk e kanë të gjithë. Kjo është gjëja që do i vlerësoja më shumë profesionalisht. Karakterialisht pasaj do i vlerësoja faktin që jo të gjithë mbase e njohin, po Genti është shumë fan për të qenë në tavolinë. Sidomos nëse pi një deri në dy gota. Një person që dita... ta shijoj jetën maksimalisht dhe të japi respektin që i takon kujdo që ka përballë. Të dëgjosh Gentin është si të lexosh Biblën. Nëse je besimtar, nuk mund të thuash sa herë lexon Biblën. E lexon sa herë që ke mundësi, e hap dhe e lexon. Kështu që për mua është njësoj Genti. Që stënë dhe shfarpshe në zemër, qke në mandjen më kap ti më stonë, dhe si angjëll kërkon pra të jesh. Lakoj e pra maskën që ke mbi në tyre, do dhe dasë njeri nuk për të përqoj, po jo dhe në qasë, as kushtu të dëmë tjetë më nga pas. Në kohë të morë shpran të trego shukraj në bashkë e taj. Shërën zemën, qke në mërë.
Kënga Pronë Finishit është krijuar nga unë, nga një motiv i kitarës që ka ardhur, dhe unë e nisa këtë demo, e nisa, kam bërë nga fillimi deri në fund, po thuaj se si strukturë, dhe sigurisht i pari që më erdhi në mendje, ishte Genti. Unë do kisha dashur shumë që Genti të kisha bërë një baladë. Nuk e di si qelloj që kompozuam Pronë Finishit, po në gustet e mia personale do kisha dashur shumë të kompozoj një baladë për Gentin. Who knows? Kjo është e bukura e muzikës së mirë, që të bën dhe ty të ndihesh sikur koha nuk ka kaluar ende. Kur je në makinë, je duke ecur, ku duke zbritur llogarant, vjen ajo era kështu. Edhe ti hap atë xhamin e makinës, edhe dëgjon Pronë Finishit, edhe ti je kështu. Nuk ti, domethënë, kam çliruar Amerikën në atë moment. Yjet në këtë nat, shumë të pëndriqën më gjatë, zinë si me një mangji, një dëshirë një energji, ti rapu. I verëm son të rëndë, të pse rruga ty të prëndë, për një ndjenjë që të rëmbenë, sepse koha pas nuk thenë, ti rapu. Fjarë i kohës bosh, do ka tjegur se të sëndor, që i pa forse ngri hesh prap, do vazhdojsh dhe e pësër. Jo më sënë ta, jo më si pa, mos më në qa, që të shkosh ta, dhere me në në kontrol, thu e gjeli do të shonë, do të dhejër, do të humbe, do të shohe. Një flakë që të firbon, mos në lënë. Lojë më se ndje, për ti nishi të atjetete, më vujdritë të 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 qesh, duhe qasin të rëndesh, ti drapur. Dhe ku zjarë i kohës bosh, të ka tjegu se të sëndon, ti va forse ngri hesh prap, do vazhdosh të hepsësh. Jo më sënë ta, jo më si për, do së nëllë qëra që të shkosh të mere vete në kontrol, thu e gjeli do të shonë, do të dehet, do të kumbet, do të shohet. Thank you.
mos të uajmë falë. Shiftoj në Top Show që të këndoja tek mbrëmja e natës korçare. Dhe unë insistova që të ajo tema të ishte dhe Gent Bushpeva, se unë nuk të dilja vetë natës kënë. Dhe Genti, gjithë mbrëmje, ka thënë unë jam prej korqet artejë. Dhe këndoj këngën korçare, më mirë se një korçare, do thoja. Një moment që ta shkëpus është në backstage, mu më ishte prishë këj Buddy Pekku që mban kufjet, që lidhë Wardesin me bazën, dhe për para Gentit po këndoja unë dhe ja mora Gentit, dhe supozoj që kur të ndroheshim në backstage tjepe Buddy Pekku që të vende ai kufjet e vetë, dilte skenë. Unë marova punë, e u kapëm qafë, se ne zakonisht kapim qafë kur shkëmbemi. Bravo vllaj, bravo, ajt sukses, unë bravo, bravo, unë ika poshtë, Gentit i bilartë skenë. Pasaj 10 sekondash një gjë Gentin,
Ore Nizo, bati peku, se s'kam të qatë një qoj. Ka që një histori në fakt, qoj Tim Beard malin gjdo dit në shkollë, edhe bëjmë një copës rrugë që nuk është dhe shumë e gjatë, tiku ke 12-13 minuta, të cilën e trajtojmë edhe si një mënyrë për të njohur me muzikë, për dëgjuar këngë që ati i pëlqejnë e tjera me ratë. Edhe një prej këngëve me të cilën u lidhëm shumë gjatë muajve të verës, korrik kusht, ishte Stay With Me Tonight, po edhe varianti të Dua Pran. Pra në playlistën e Deezerit ishin të dyja bashkë. Edhe London, kësa herë që via, se personalisht preferoj Stay With Me Tonight, a i preferonte variantin Shqip të këngës. Kishte një diskutim, jo po vërata, edhe në ato momente, pasi lë djalin, ndaloj makinën dhe i shkuar agentit, i them, ju nuk e keni idenë sa pun të bukur keni. Puna ime, puna e një ndërtusi, puna e kujdo, është e pavlefshme në krahasim me tuajën, sepse ajo që ju krijoni janë kujtimet.
këngët e Gentit kanë një avantazh që janë këngë pa kohë. Janë ato këngët që ne në Top Gold i quajmë Evergreen. Dhe ti e dëgjon Të Dua Pranë në 2020-ën, do e dëgjosh në 2040-ën, në 2060-ën do duket njësoj. Genti nuk do jetë, më do jetë tretur, do jetë bërë hi, ose do jetë shpikur në një gjë dhe do jetë i paftekshëm. Inshallah do Zoti, we pray. Mendoj që kënga Maska e Madhështisë është ajo kënga me cilën Genti bë simbol, si më thënë, që hyri në rrugën e produksionit muzikor, si më thënë, duke nxjerr gjitha karakteristikat dhe aftësitë veta vokale si interpretues i ngjitur me një këngë origjinale dhe padyshim që dhe kënga pjesëmarrëse në Aerosong është për momentin dhe për brezat tani mbas e breza më të ri, një, si më thënë, një simbolik që me një herë sa dëgjohet kujton Gentin në sana sjelltas dhe ai përfaqësohet shumë mirë me atë këngë dhe me bujën dhe me atë gjurmën që la ajo këngë. Megjithatë dua të them që kam vështirësi që Gentin njerëzit ta dëgjojnë që tani e tutje realisht me ato gjëra që do sjellin. Nga që filloj me Maskën e Madhështisë. Pastaj vazhdoj me Ëndër Reale, Pram Finishit, Stin Dreqi, Ustari, që është një nga të preferuarat e mundshme, Cuti U Tu, nuk e di, Mal, absolutisht, është një nga super këngët e Gentit. Nuk di këtë ndarë me cënë të drejtën, sepse më pëlqejnë të gjitha, dhe një gjë e bukur e Gentit është që pavarësisht se është në rrymën e rockut, është munduar që ta alternoj, që të mos sjelli vetëm baladat e famshme, po ndërkohë të sjellë edhe këngët ritmike dhe të fuqishme, por dhe mesazhe shumë të fuqishme, që është një gjë shumë e bukur. Më në fund nuk po i këndojmë vetëm dashurisë. Thirrje për një ditë të zjarrt në këtë natë. Sfaritë si magjista i një qirë ku kryet pa fat. Ku fjallë u bon zhongle
thash edhe pak më herët, nuk mendoj se Genti i ka ndenjur besnik të paktën tingullit. Muzikalisht mund të bësh të njëjtën gjë, po si tingull ti evoluon. Dhe po ta shohësh Gentin e para 15 viteve në krahasim me Gentin sot, është një tjetër Gent, është një Gent i më i rafinuar, një Gent më radio friendly. Personalisht e vlerësoj që ai ka qëndruar sidoqoftë besnik zhanrit të vet dhe që nuk ka rënë pre e le të themi instagramizimit apo tiktokizimit të muzikës. Kjo i mbase i ka ndikuar pak tek pjesa e të qenit më popullore, më masiv. Mirpo duhet kemi parasysh edhe këtë gjën tjetër që e u Gent Bushpipa duke kënduar të një klub veror me parti shkum nuk ka kuptim. Këtë dojë mendoja si një vlerë. Duhet thënë sinqerisht që originalitetin në Shqipëri është shumë i vështirë për bërë hajër, do thosha unë. E me gjithë të Gentit duke qënë se ka njësër nuansash dhe njësër intuite, po themi muzikore, ka rritur që ta bëj edhe publikun shqiptar për vete në mënyrën më të mirë të mundshme. I ka ndedur partizana sa që bën vetë. Dhe kjo e ka bërë atë më të definushëm, më të sukseshëm për veten. Dhe njeriu, nëse është për veten i sukseshëm, kam përshtypjen është për gjithë tjerët. Te Genti, nga ana profesionale, unë nuk do të ndryshoja asgjë. Sepse realisht e besoj me sinqeritet më të madh dhe e them me pasurtinë më të madhe që ai është artisti më kërkus në Shqipëri, edhe rrjedhimisht bëhet më profesionist. Unë atë e njoh edhe backstage, edhe në jetën e përditshme, edhe në skenë, dhe është një person i cili ka një kërkesë llogarie të jashtëzakonshme. Unë Gentet i kam shumë zili qëtësi në skenë. Do më thënë, a i në gjithë në skenë, sikur është, e ka gjithë shka nën kontrol, edhe kur nuk është i qetë me veten, këtë gjënë nuk e reflekton asirë në skenë. Kështu që kjo është një nga gjërat absolutisht që duhet ja marë Gentet, dhe të pak se duhet në tregoj të sekretin se si bëhet kjo gjëja. Përse i përket muzikës live, është me të vërtet ka luftu shumë edhe është një personazh, muzikant, një figurë e cili ka mbajtur gjallë skenën live dhe ka mbajtur në një nivel pavarësisht se këtu nga një gjëra lëm për dëshiruar. Pray.
jetët blu aty në i kërkoj agentit, unë, si Aurel, të linte sa më shumë zërin e ti në për këngë. Zëri ti është brilant, është fatkesi që të mos dëgjohet në shumë këngë, të ketë sa më shumë këngë të ti. Kur diçka është e bukur, nuk duhet lën aty, se më din njerëzit, më njohin. Jo, të njohin, por veshi jonë, shpirti jonë, ka nevoj. Përsi toka që ka nevoj për ujë. Kështu që Genti, të lutem, sa më shumë këngë të tua, të lutem. Unë do kisha dëshirë për shumë që Genti të shirja më aktiv në rrjetet sociale, në ditë e i qikë më shumë televizor. Genti, mbas 10 ose 20 vitesh, ku dëshiron të shikosh veten tënde? Unë, për shumë, dëshiroj të të shikoj baba. Një shtas. Dyshtas, të të këndojnë dasëm për shumë. Është përfaqësue si i një rrime që në Shqipëri, pavarësisht se lëvrohet shumë pak, kështu që absolutisht unë dua ta shoh me më shumë albume akoma, me më shumë këngë akoma, me më shumë video akoma, dhe absolutisht sa më shumë të qëndrojnë në skenë, sepse kemi nevojë për energjinë dhe adrenalinën që Genti na jep në skenë.
Kënga Eko është akoma një projekt që unë nuk dua ta flas shumë, pavarësisht se është kënaqësi që Genti propozoi, si më thënë, shkëndijen e parë të projektit. Është një djalë i ri, instrumentist dhe një muzikant shumë gjenial, pavarësisht se i ri, quhet Erdion Hoxha. Edhe realisht artist shumë i mirë i ri me kapërcime të çmendurie dhe në një moment thotë që unë mboj kënë kompozoj, kam kompozuar, kam gjithë këngë shumë, një mi e të këngë. Për pa që këngët ishin fantastike, komplet përfunduar me tekst, dhe tekstet gjitha, ma dje dhe nëse do kishte bek vokal, të vendosur në klapa bek vokal. Erdioni thotë, tamam, dhe ishte thotë që dhe ishte mirë se këto këngë shumë për ti dhe Genti. Ja shpjegova që këtë djali Erdioni që i njifte në base i kështë parë duke luajtur në për klabe, muzikantë të ri, ka talent mrekullueshëm për këngë dhe ka kompozuar sa këngë dhe kemi një ide, mund ti shofësh që të pëlqejnë që ti bëjmë bashkë. Dhe aty e pashë sa i hapur ishte kur pranoje që bënim diçka të tillë, madje e pati projektin me shumë qejf dhe filloi të punonte vetë këngët, madje kënga e parë e cila prezantohet edhe tek
të ky, në më thënë, ky material, ky dokumentar ose performance video e Gentit, është ajo shkëndia e parë për projektin vazhdim, sepse u takuam 2-3 herë, biseduam, ai mori këngët, i punoj vetë, ashtu i fiksuar se ç'është me soundin, hodhi kitarë të tjera, bateri të tjera, do të thënë gjithmonë duke qëndruar në atë linjën, por që normalisht duke dashur të përshtatet me pjesën e vetë si artisti dhe ai të jetë brenda këtij projekti. Dhe në këtë periudhën pak të rënduar të pandemisë, mase mendua me lam kështu kur një ditë që u takum në një koncert, tha do ta bëjmë. Mendoj që do bëj një koncert të tillë dhe këngën e parë Egon ta nxjerrim këtu të paktën, pastaj vazhdojmë me të tjerat.
artistit që i kanë hyr hakut më shumë se sa çdo kujt në këtë vend. Un nuk e harroj se sa shpesh vinte Bush Pepa në Top Fest, dhe vetëm nga fakti që ishte i Joni, i Topit, Genti o nuk merrte çmim, o merrte një çmim ashtu. Sa po dëgjoj zërin e ti, sa e dëgjoj. Kam një ndjesi që them sa mirë që është Joni një në rast parë, sa mirë që ky zë ka lindur në Shqipëri. Zë magjik. Thjesht jam mahnitur, kam thënë wow, çfarë zëri, do thon wow. Dhe ajo pastaj që un kam jam mahnitur dhe më shumë nga zëri i tij ka qenë performancat live. Un kam pasur rastin dhe kam kërkuar që ta shoh, domethën bashkë me familjen, me bashortin, me miqtë e mi muzikant, ku kemi dëgjuar që është Genti diku live. Kam zgjedhur të shkoj me shumë dëshirë dhe kam dhënë gjithë natën aty. Talenti lindur, se nuk du të hy tek ajo që duke e njoftu me vite se sa punon edhe se sa i përkushtuar është edhe ndritimet të tjera të soundit në përgjithësi, muzikant i kompletuar, por duke parë dhe ato fillimet, domethënë duke parë fillimet, ajo që të godet më tepër është genialiteti vokal. Unë mund të kujtoj herën e parë kur kam dëgjuar Genti të këndoj, që ka qenë kur Genti ka qenë duke bërë audicionin në Top Show-t, në Top Channel, dhe unë isha duke bërë grimin sepse kisha filluar 2 ditë përpara punë në Top, dhe isha duke bërë grimin dhe u çova nga grimi dhe shkoj direkt mbrapa skenet, se dëgjoja një zë super të bukur dhe thash, "E, kush është ky më valla?" Tretol. Genti Bush Pepa është një nga, do me thënë, mua më vjen shumë mirë që mu dha ky rast për të paktën për të thënë diçka dhe për të dhënë admirimin tim për një zë që në një kohë tjetër, në një moment tjetër, në një vend tjetër si Hollywoodi, do thosha do ta dëgjonim zërin e Gentit, do ishte histori, dhe këtë e them pa hiperbola, pa sinqerisht, mua Genti best male voice ever. Fjala parë është që vjen mendi është i pagabueshëm. Është i pagabueshëm sepse unë kam pas rastin që të punoj me Gentin, ne jemi shumë shok, por përveç orëve që ndajmë së bashku duke ndenjur për qefin tonë, si thua, ne kemi ndarë dhe shumë orë punë bashkë. Është një artist multidimensional i cili di të mbushim mendjen edhe të profesionistëve, por gjithashtu edhe të gjithë publikut që dëgjon. Domethënë, nuk besoj se mund të ketë njëri që mbase dëgjon Gentin, sado pak formim muzikor të ketë, thotë, "Thes, nuk më pëlqeu." Yeah.
ëndrat e mia subversive kur futem thellë nëpër muzikë do adhuroja të dëgjoja një duet të Push Papers dhe Chris Cornell, por ky i fundit nuk jeton më. Me këtë doja ta shikoja Genti në një bashkëpunim, kjo mund të tingëlloj absurditetin më i madh që mund të thotë dikush, po do vdisja të kishte një bashkëpunim mes Push Papers dhe Bashkim Alibalit. Dhe ata që kanë dëgjuar Lulet e Mollës të Alibalit e kuptojnë mirë se çfarë jam duke thënë. Do ishte interesante fort kujt do të shkojë në mendje kjo gjëja, Alibali është gjallë dhe mirë me shëndet. Do ishte shumë kurioze që ta shoh Gentin në një bashkëpunim pak më alternativ, domethënë që sot do kalonte pak nga rapi ose do ketë kohë për të dëgjuar këngët e Gentit sepse do jetë në një besoj tash që këtë etutë në një fazë krijimi më tepër se sa vetëm interpretimi, po të krijimit dhe interpretimit gjërave të veta. Unë shpresoj shumë që një ditë domethënë Genti profesionaliteti i tij të jetë edhe në skena më të mëdha në forma bashkëpunimesh me emra të mëdha. Unë di që Genti këndon shumë bukur këngët epike. Dhe ato të kthyera në rock, zëri i tij ka një epizëm të pashoq. Njerëzit e njohin më shumë në rock, por unë e di e kam dëgjuar edhe në gjëra të tjera dhe nëse bashkë do të këndonim diçka, e ftoj që të këndojmë Jakub Ferrin bashkë.
Viti shmëndër. Zgjodhëm që të vim të kju me këtë koncert që ishte shumë i pazakont për ne. Nuk kishim përpara një publik që të merrim ngrohtësinë mbrapsht. Kishim sa filtra që të vinim të kju. Por u përpoqëm që të japim maksimumin tonë në skenë. Shpresoj që kemi arritur kësaj gjëje. Do doja të falenderoja fillimisht bashkëpunëtorin tim kryesor që është Kushtrim Joniku për punën e palotshme që ka bërë. Për detajet, duke qënë se jam vetë detajist, i kam vlerësuar maksimum për gjithë anën vizuare që i dha këti koncerti. Pa të, puna dhe të kishe qënë shumë ndryshe dhe shumë më lodhshme. Bendin tim fantastik. Denisin, djalë Çapkën, një humorit mprejt, kitarist që e kam për zemër dhe që punoj ka 11 vjetë më të. Është një ndër instrumentistët që dashurojmë shumë këtë Shqipëri. Virtuoz, ka një ndjesi të paparë në kitarë, arrin të shprehë në mënyrë fantastike emocionit e ti, artin e ti dhe në përmjet kitarës. Fatlin Dehiri, edhe me këtë kam pasur shumë eksperienca si jetësore ashtu dhe eksperienca artistike. Baterisë shumë i mirë e vlerësoj shumë. Një pasionant shumë i madhë për muzikën, gjithashtu dhe një karagjoz shumë i madhë. Gzim Isaj, basisti i grupit. Me gzimin të dy profesionet, ose të paktën plani im bë, ndahet me profesionin aktual gzimit. Ajo është laborant dentar, unë jam në shkollë për stomatologji. Kështu që përveç pasionit në muzikën, me gzimin ndahem edhe pasionin e dentistrisë. Është një basist shumë i mirë, është një djalin një humori dhe një batutë shumë të mprehtë. Delar Turku, tastieristi i grupit, ose profesori i grupit, personi që na drejton gjithmonë kur kemi probleme me anën profesionale të të shkruajturit muzikë. Një tastierist shumë i mirë, një dëgjues shumë i mirë i muzikës dhe një njeri pasionant. Kevin Kaçeli është hyrja e re në këtë grup. Është një djalë shumë i ri. Mosha nuk është fare barrierë për të treguar profesionalizmin e vet. Është një kitarist i mahnitshëm. Është pjesa e mbetur për të plotësuar puzzle-in e bendit tim. Jam shumë i lumtur që e kam pjesë të këtij koncerti. Në këtë koncert ftova një miktimin, sepse me të unë do të kem një bashkëpunim në të ardhmen. Është një trilogji këngësh. Dhe te ky koncert ne zgjodhëm që të përfshijm një nga materialet e kësaj trilogjie. Ai është Bojken Lako, është një artist që un kam vlerësuar që në fillim vitet 2000, që në kohën e Top Albania Radios, dhe jam mahnitur shumë me kompozimet e tij dhe kam kënaqësim shumë të madhe që të ndaj skenën me një figurë si figura Bojken Lakos. Gjithashtu do të kem një projekt me të tek i cili unë do përpiqem që të shfaq maksimumin tim si një këngëtar i rrymës alternative metal ose industrial metal. Një rrymë krejtësisht ndryshe,
Por që besoj që njerëzit që pëlqejnë muzikën rock dhe metal do ta pëlqejnë shumë. Kënga që sollëm sonte titulloi Ego dhe është një këngë e kompozuar mjeshtrisht nga Erdjon Hoxha, i cili ishte me ne prezent në skenë, është një djalë shumë i talentuar, shtatësirisht pjesë e grupit të Boyken Lagos. Ai është një djalë që ka shumë botë, është një djalë që kompozon shumë, është një djalë që punon shumë i përket ti rrethit ton artistik që kemi dhe prandaj u mundova që të përfshi edhe Erdjonin. Zgjodhëm që ta bëjmë këtë koncert tani online sepse menduam se njerëzit më tepër se sa kur në këtë kohë të vështirë kanë nevojë për art, kanë nevojë për muzikë sepse arti ka qenë pak i lënë më njanë gjatë kësaj periudhe. Shumë materiale që dëgjuat sonte janë kompozuar gjatë pandemisë. Këngë të lehta dhe këngë ritmike. Vlen të përmend edhe këngën Cul të Hutu, e cila është një këngë që është në dialektin mirëditor ose geg. Për ato që nuk e kuptojnë, kjo këngë flet për bi të hutuar. Është një këngë si thirrje, është si një mlef për një brez të krijuar materialist. Vjen nga një person që është pasionant, i cili ka dëshirë që të jetojë me pasionin e vet dhe që rrugën e duhur për të qarë me pasionin e vet nuk e gjen. Ka dhe këngë tjera, të cilat janë këngë për mall ka shi një personi që ke humbur, cila është kënga i Imi Flokargjon që dedikohet Tim Eti, që tashmë nuk jeton më. Shpresoj që me të gjitha materialet që ne kemi paraqitur ke ky koncert të kemi arritur të prekim ose të kemi emocionuar sa do pak. Për mua ky është një projekt i parë, shpresoj të mos ndjeli vetmi. Është një projekt që në të cilin unë kam shfaqur shumë dashuri. Është një projekt që unë jam munduar që të jap si detajist që jam maksimumin tim dhe shpresoj të ju ketë pëlqyer, shpresoj ta keni ndjerë ashtu sikur ne kemi dashur ta prezantojmë tek ju dhe shpresoj me të vërtet që t'ju ketë pëlqyer. Faleminderit gjithë. Rock on.